أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إليهم. Të dashur të ndëruar vëllezër të panishëm e këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin i Imam Nevevijut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fesnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat ja ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Edhe sot vazhdojmë me hadithin e dytë në këtë kapitull, hadithin 633 që nga fillimi i librit, ku Imam Nevevijut rahimullahu taala thotë: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. متفق عليه. نعرفان عائشة رضي الله عنها اتلاثت پیغمبری صلى الله عليه وسلم كثون مدورتت الله اشت ايبوت اذا دون تبوتن نتجثة چشتت اتيه. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre. Në dy mësimet e kaluam folëm në lidhje me disa mësime dhe porosi që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që sot të vazhdojmë me mësimet dhe porosi tjera që kanë ngelur pa i përmendur në lidhje me këtë hadith. Pra, butësia Allahu Dhul Gjelal del në shesh në një formë shumë të veçantë. Allahu është ai i cili i shpërblen besimtarët kur bëjnë mirë. Po ai është i njëjti i cili i ndëshkon mëkatarët kur ata bëjnë mëkate. E ndëshkimi mëkateve ka mundësi me qenë aty për aty i menjëhershëm dhe ka mundësi me u vonu. Te disa njerëz vonimi i ndëshkimit mëkateve vjen nga shkaku se Allahu është Ar-Rafiq, është i butë. E të disa njerëz vonimi i ndëshkimit vjen sepse Allahu i madhëshëm atyre don një ashtu gazepin. E kjo qut istidraj. Inna Allaha le yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allahu i jep afate zullumqarit që ai të zhytet edhe më tepër në zullum, që kur të vjen momenti i ndëshkimit ai të mos shpëton nga i ndëshkim. Mirë po, kjo është për ata kriminal të zullumqar që i kanë kalu të gjitha kufit e normales. Për besimtarët mëkatar, Allahu Dhul Gjelal e shfaq këtë cilësi të vetën Ar-Rifq dhe Ar-Rafiq, dhe nuk nxiton me ndëshkimin e tyre, por e vonon atë. Pse? Jep afat të pendimit. Shifën tash, për shembull, nëse ti e don dikën, edhe i ke dhënë borx, edhe vjen afati me këtë borxhe, edhe ai nuk e kthen. Për dashnisë tonë që ki ndaj ti, i thuti, erdh afati i borgjit, nuk e ktheve, edhe një muaj tashti, edhe dy muaj tashti, edhe pesë muaj, edhe një vjet. Në këtë rast ti tregon butësi, tolerancë ndaj ti. Për ndryshe, e drejta jote është me lip parën në kohën që ka ardhur afati. Dhe këtë rast, ai që e vonon afatin, ai gabon. Dhe ti nëse insiston me marr hakun ta në kohën e duhur, ti zgabon. Ama nga dashnia jote që ki për te, kujdesia që ki ndaj ti, toleranca që ki për te, edhe butësia që ki ndaj ti, ti jashtë në afatin. Kështu është walillahi al-mathalul a'la, edhe pse Allahu ta ka shembulli më i lartë. Kështu është raporti Allahu Dhul Gjelal me neve. Ti gabon, mirë po Allahu të don. Edhe për shkak se të don, nuk don më njerë me të ndëshkon dhe t'jep afat. E ky afat pse ndodh? Ndodh vetëm për një arsye.
Jo që ti me vazhdu në gjunahe. Jo që ti me i përsëri gjunahet. Por ti me u pendu nga gjunahe. Edhe në prizmën e kësaj, është edhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se me laqet që i shkruajnë veprat e njerëzve, në momentin kur njeriu bën gabim, 6 orë nuk e shkruan gabimin e tij. Pse? Mos vallë po pendohet, e të mos shkruhet gjunaj e pasaj të fshihet. E cili është dallimi mes shkrimit të gjunajt dhe fshirjes së tij dhe mos shënimit apo mos agjërimit të gjunajt? Cili është dallimi? Edhe këtu s'ka gjuna, edhe këtu s'ka gjuna. Andaj pse më me rëndësi qenë ka mos më shkruaj gjunaj se sa më shkruaj edhe më fshi? Pasi që edhe këtu s'ka, edhe këtu s'ka. Ha? A din dikush? Shenja. Ha? Shenja. Shenja. A gjithasim? A di dalimin? Me tardë dikush borxhli, fletore, me shkujt. Edhe masi të shkujsh me fshi. Oshtë ma mirë për borxhlin, apo kur vjen ai hitë se shkujn ti. Pse? A si vjen në kësham pare. Që këtë që dhe i vjen në kësham, ja i bjerë, ja si bjerë, po së shkruhet hish e së matë men se është bërgjri. A ma da që shkruhen matë men, këtë që jam bërgjri. Se ti për ditë në kështë kemi shifë të dollën. Edhe kemi majtë men se filoni është bërgjri. Kjo është e njerëzit. Ate Allahu Dhul Gjelal është aje që tha Gjifadili. Dhe thëtë gjunahi me u shkujt edhe me u fshi ti s'ki logari për te. Ama gjurmët e gjunajt tanë jesin në regjistrin e veprave tuja. A fshihen ato gjurmë? A fshihen? Po fshihen. Me çka fshihen? Me dua. Andaj, natën e kadrit, këtë na bëjmë dua, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ose anni, sepse afui është më i madh se magfireti, me magfiret të falen gjunat, me istikfar dhe më dhe, ama me af të falen edhe gjunat, edhe shenjat e gjunahave. A, kur ti e bën një gjuna, edhe nuk shenohet gjunajet, atëre nuk ka nevoj edhe më ufshi, sepse s'kalon gjurëm aspak. E ta shtë nëse s'ki gjunahe të regjistrume, e të fshime, që me afë me të falë edhe shenjat e gjunaheve, nëse thue natën e kadrit, Allahumme inne ka afuun, të hibbu l'afe, fa afu anni, qka fiton? Se s'ki gjunahe të fshime, s'ki shenja mbetuna në regjistr, qka fiton? Se vap, gjithësësi. Po thot për nga meri sër Allahu a.s. Hap në mendjen para se mi hap vesht. Mendoni rreth asaj që flasim. Thot për nga meri sër Allahu a.s. Qdo e që besimtari lutet për një gjë. Ne ose ja plëcojmë dëshirën e ti, nevojën që ka, ose përshka këta se duaje e mbrojmë nga një kader që ka qenë i caktuar për te, ose e lamë me ashpërbry në ahiret. Në më të gjithë që bënë dua, pa mërë për asysh, a të plëcojt ajo dua, a nuk plëcojt, a ki nevojt i për atë dua, a s'ki nevojt i fiton kjo asfaj. Andaj besimtari dy gjona janë të leta dhe nuk duhet mi lonë kur një të në vetë. Ma mi si sa me bu muabet kote kote, se na shqiptarët e kina smundje muabetin e kote. Folin palidhe, muabet pa muabet, hime, dalin, veç ka përse në kohë. E nëse dojna me mës me hup kohë, dy gjona du të mi pas vazhdimisht me vete. Ajo është dhikri për mendja Allah edhe duaja. Janë të leta, s'ka më të leta, të s'kjë nevoj me majtë kur gjonë. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata. Edhe Allahumma ighfirli, o Zot më fal.
اللهم ارحمني أستاذ مشيرة. عندي كيت نمازي نسى أناليزان لثوت نجدو ستاتيون كوفن أوسى ذكر أوسى دعا أوسى ذكر أوسى دعا. إذا عندي نمازي تونا دوت مكين مزبا منشي مو مندو që sa ma tepër dhikër me bo, edhe sa ma tepër dua me bo. Ashtu i badet jonë, bot ma me vlerë, ma i mafë, ma shumë shpërblime në asilë në jetë. Ti këthemi meselës, dhe më thonë, Allahu Dhu Gjelal, rëfiku që ka përshka këse, nuk përshpejton në dëshkimi në robit vetë. Jep afat që ajtë të pendohet. Edhe, të mos i regjistrohet gjunahi i ti. E normalisht, kur robi pendohet edhe gjunahi i ti nuk shenohet, ke jep ati lumturi. Edhe kjo është një meselë shumë më rëndësi që na duhet mu nalëm të pa tjetër, sepse i ka përcej meselët edhe nuk nalëm në to edhe nuk mendojmë. Nuk ka mundësi me pas lumturi një njeri i cili është i gjitur në gjunahe. Është imbulu me gjunahe. Edhe pse muslimanat besimtarët të devoshme jetojnë jetë lumtur për shkak të imanit që kanë dhe ibadeteve që i bëjnë. Edhe tash ti mundesh mos më vërrit. Mundesh mos më pa se si namazi, si dhikri, si duaja, si lezimi Kur'anit, si sadakaja, si urdhërimin e të mirë dhe ndalimin nga e keqja, si ibadetet ndikojnë në lumturin tonë, që se më nëshme të ndështë me hetuat punë. Ama t'jesht i bindën se, dhe thotë, gjdo herë kërë besimtari e bën një ibadet, gjdo herë kërë besimtari e bën një punë të mirë, ajo e ushqen imanin e ti dhe jashton lumturin në ti. Shemo pendimin, i cili vjen pas një gjunahi, gjunahi ja të rishton shpirtin besimtari, ja dridhë, ama kur vjen pendimi, pastaj i kthehet gëzimi. Edhe i mbush shpirti me lumturi. Andaj fjala porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam inna allaha rafiqun yuhibbu rrif, Allahu është i butë dhe mbutsin, do të e urdhënon atë dhe nxit në të, pasi që Allahu Dhul Xhelal i don vepat e mira dhe për këtë arsye ja ka detyruar dhe obliguar besimtarve. Këtë që ka urdhënuar Allahu e don atë. Edhe pse e don atë, ja na ka urdhënuar neve. Andaj ti kur e fal namazin e kryeni detyrën që e don Allahu. Kur jep sadaka e kryeni detyrën që e don Allahu. Kur dhuron të mirë ndalon nga e keqja e kryeni detyrën që e don Allahu Dhul Xhelal. Dhe andaj Allahu na ka urdhënuar me këto vepra se i don ata dhe kur i bëjmë na e fitojmë dashinë Allahut Dhul Xhelal. Dhe normalisht kur i bëjmë na vepra që i don Allahu, atëre fitojmë edhe dashinë Allahut Dhul Xhelal dhe bëhemi robët e dashur të Allahu subhanahu wa taala. Dhe Allahu i madhërisëm neve na respekton dhe na nderon me nderimet e tij kur bëhemi robët e dashur të tij. Që dhe me dhe me konë robit dashur i ti, në gjuhën ma populore, me konë evlija. Me konë mik i dashur i Allahu Dhul Xhelal. Ashtu dhe na themi, kur e dumë di kam pak ma shumë, thamë Allah filanin e kam mik dashur. Jo vetë shok, po kam mik dashur. Edhe kur bo është i tilë në kujdesin tamë për ibadetet, ngritesh në nivellet larta, bo është rob i dashur i Allahu Dhul Xhelal, dhe kur Allahu e don robin e tij, atëherë nuk ka të keqe që i ndodh atij. Nuk ka të keqe që i ndodh atij, kjo fjali më i nëmen, se dikush ka mundësi me thonë, si ka mundësi më vëra miku i dashur i Allahu Dhul Xhelal. A nuk është kjo dëmtim i tij? Se u thash, kur Allahu e don robin e tij, nuk ka kush të dëmton atë. E vdekja, vllazni, fukarëllëku nuk janë dëmtime. Problemi më i madh është se na i keq kuptojmë gjonat, nëse smumi na, dëmtohemi, nëse bomi fukarat, dëmtohemi, nëse vdesim, dëmtohemi, jo. E diri qka është dëmtim? Dëmtim është me të godit çdo gjë e cila të largon për Allahu Dhul Xhelal.
آش پاسوری، آش فام، آش پشتت، آش اوتوریتت پو اوه سموندیا، پو اوه ودکه چه تلرگون پی زوتیت، اتو یه اندمتیمه اتو یه اندکتشیه اما چدو جه جه تفرد دا الله نکو اش دمتیم edhe andaj është shumë rëndësishme kuptuar mirë dhe qartë këtë gjë. Andaj për shkak se butësia është e rëndësishme, atëherë ne duhet të stolisemi butësi dhe kur të jemi të ktill ne bëhemi më të bukur. Edhe veprimet tona bëhen më të bukura. Dhe për këtë arsye veprimet e Allahut ndaj nesh janë këtë të bukura dhe të mira. Se Allahu është tejmase i butë, Er-Rafik, e përmendëm në dersin e djeshëm kuptimin e superlativ të fjalës Er-Rafik. Dhe në lidhje me këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër çka tha, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana. Çdo kon ku është e pranishme ose e pranishme butësia, ajo gjë është e bukur. Dhe çdo kund që mungon butësia, ajo gjë është e shëmtuar. E kjo është shill për mua, edhe për ty. Që të jemi të vëmendshëm edhe të kujdesshëm si sillemi me njëri tjetrin. Sa jemi të butë me njëri tjetrin. Sa jemi zemërgjan me njëri tjetrin. Sa jemi tolerant me njëri tjetrin. Se jeta jonë ka kuptim, ka shije, ka lezet, ka bukuritë. Nëse në atë mrenda saj jetës tonë ka butësi. Momentin që largohet butësia nga jetë e unë, bomit ashpër, dvrasht, arrogant, mendjemad, poshtrues, nënçmues të tjerëve, atër jetë e unë është e randë dhe shëmtume. Nuk është jetë e mirë. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi në sahihët e tyre. Pra, butësia që ka veçori me vlerë, është veçori që e ngritë besimtarin naltë dhe të cilën e ladhërën Allahu Dhujelal. Shekh Abdurrahman e Saadiu, rahimullahu ta'ala, kur fletë për emrin Allahut Er-Rafik, thotë i butë fi af'alihi wa shar'ihi, në veprimet e tija dhe në ligjet e tija. Në krejtë gjërat që i urdhën Allahu Dhujelal e i ndalon ato edhe veprimet e ti janë ndaj krijesave në përgjithësi e tregon butësinë e ti. Dhe thot Sheikh Abdurrahman Sadiq, kush analizon ligjin e ti do kupton se sa butësi kanë te. Mjafton fakti se zhvillimi i urdhnave Zotit ka ardhë fazë pas faze. E para, e dyta janë të përshtatshme të rësisht me natyrën e krijimit të tyre. I ka kriju fazë pas faze edhe njerëzit, janë fëmijë, nuk kanë detyra dhe obligime. Bëhen të moshëritur, fillojnë detyrat dhe obligimet. Bëhen pleq, u bëjnë disa detyra dhe obligime. Për shembull, pleqnia, smundja, e largon obligimin e agjërimit, për shembull. Varfëria e largon obligimin e zekatit. Sëmundja dhe varfëria e largon obligimin e haxhit. Andaj të gjitha këto obligime fetare janë të përputhshme me mundësitë e njerëzit edhe me fazat e zhvillimit të njerëzit. Andaj thotë Sheikh Abdurrahman Saadiu, thotë nëse ndalet njeriu me analizu fazat, etapat e zbritjes së ligjeve të tij dhe etapat e zhvillimit të njeriu dhe përputhja mes asaj dhe kësaj, e shef një mrekulli të jashtëzakonshme që s'ka mundësi mendja e njeriu mi kuptue në mënyrë maksimale. Andaj, pse Allahu është vetë i butë, i don ata robët e tij që janë të butë dhe i jep butësisë prej sukseseve, prej rezultateve, atë që nuk ja jep ashpërsis, se s'ka mundësi me arrit rezultate me ashpërsi, edhe me vrashësi, edhe me dhunë. Për shembull, një derë, kur është e mshelt, edhe nasën e qeli, zakonisht shumica për neve, shumica, dërmuse jona,
e përdorin forcën. Bjerë me shkel, bjerë me dorë. Vjen një mjeshtër i dyrëve, të qkani të bombe, të që në kam shkel deras, po qelë të pëmënojme me qire. Si? Me shkel, me qekiqa, me... Të s'ka be nevoj. Të se kjo ka një sistem. Kusha di sistemin e qelë. Ani se s'ka qelë, ani se ka... Si e themi na shku ku ka zaglavit, ani se dhe thot, u ka komplikua dhe s'qelët. Ka zhjidhe, s'ka nevoj me përplasë. Na shumica pionve, pipineve, shkelmi. Bum, bum, bum. Edhe s'qelët. Vjene i mjeshtë dhe të këtë alë. Tak, tak, tak. Op, u që, i, sa letë ka në kom, po letë. Pra që din. Letë. E kështë është jetë ajo në vëzni. Shpesh e neve na mbyllën dyrt. Na zaglavitën situatët. Edhe na, pa, pëtërë, pa, zhurëm, a, përtit. Edhe qka, a i botë edhe ma e zaglavitme. Ajo, do të komplikot edhe ma tepë. Kada, kur të kishtë kësilloj përplasjesh, fërkimesh, kada që të sotë? Që të sotë? Mere shtruar që edhe në këta Shqipërisë. Edhe fillo, kadal, kadal, e ke një gjo, e ke një gjo, e ke një... Op, u zhjetë problem, me buci. Kjo është, në mënë simbolikisht, me të regu e bucin, edhe me të regu e ashpërsin. Nëse ti i bjerë me kam derës, nuk qelët. Vetë zhurmë kime bo. Ama nëse i butë qetë, edhe dhe rëqerët, edhe e për me mësu këtë punë, duhet me netë me hajdutat. Ata ta kanë dhe shumë mirë, se si qelët dhe rëpa zhurë. Nëse ata e bëjmë për shërë, ama është një mjeshtri që na të me marë për hajrë. Që me kuptu se, do të dyrët e mbyllu në kur të qelin pa zhurë, atërë të je, ai që kemi zhjithë këtë problemet e jetës tonë dhe jetës e njerëzve, në përgjësi. Andaj, masi Allahu dhu gjelal i jep butësis atë që nuk je jep dhunës, atëre gjdo besimtar duhet me u përpjek, në mundu, mu angazhu me pas këtë cilësi, edhe mu ustëris me këtë cilësi. E ta është ku forin për butësin, thotë Shekha Abdurrahman Saadiu, rahimullahu ta'ala, a do me thonë që na mos me konë dëvendos, i butë këtë me të shkelë, i butë këtë me thi për mikrije? Jo. Kur themi na i butë, nuk do me thoni pa vendost. Por themi që mos ungut me marë vendime. Ama kur ta marsh vendimin, rimas. O i dha azem te, fe te wakkel al Allah, kur ta vendosish, atër e mshekri Allah të dhe së përpora. Mos u nalë. Kush do e letë të përpora? Edhe kjo edukimi islamit, kjo filozofi e edukimit islam, është ajo që ka bo muslimant të jasë zakonshë, të mrekullushëm në butësin e tyre me njëri tjetrin, të mrekullushëm në heroizmin e tyre në luft, e pa parë në historinë njerëzimit. Se zakonisht, edhe sot, zakonisht, njeri ju që është luftarak, e mlën ajo ashpërsia e ti e luftës edhe njëtën private, edhe njëtën jashtë luftës. Edhe aje kjo jeton gjatë konë luft, nuk din t'i përshtatët rëthonave normalit jetesës, përveset e besimtartë e vërtet. Ata, si kanë përshkujt ulemat për para sahabet, ruhbanu lejli wa fursanu nëharë. Gjatë natës të dhënë të mas ibadetit si ata murgjërit. Gjatë ditës kalorës të vërtet. Do më ndalim shumë i madhë. Natën dëbut, kajnë, të ufalë. U lagët këtë vendin nga qarja në ibadetit e namazit natës. Ama kur vjen dita, nuk i të rembet syri as pak nga të gjitha beteja që ka mu balafaqu me ta. Edhe, andaj, kur jeton me besimtar, është i veçan në bucin e ti,
kur del mejdan të betejes, është i veçantë në heroizmin e ti. A dini sa lagi me na prej kësaj? Se të na, ja bomi dervisha, veç për namaz folim e për agjerim, ja veç për gjatë folim, edhe mendojmë se si folim i nabo në dikushi. Pse folë zbo është kërë kushi. Punët janë ato që du të me kalëtuhe. Na, sahabët, besimtarët e devotëshëm, muslimantë e mirë, kështu kanë qekë. Do të gjatë natës në ibadet, gjatë paqës në rahmet, gjatë luftës në heroizmat e tyre, në gjihadin e tyre. Andaj, Allahu Dhu Gjelal i ka urdhru pejgamberët në përgjithësi që të jenë të butë dhe përdelëstar në komunikimin e tyre me popull që i kanë thirë, sa që i thotë Musës alayhi salatu wa salam dhe vllajt të tij Harunit, idhheba ila Fir'auna innahu tagha, o Musa, ti dhe vllavi jot shkoni tek i faraoni se mo kejt kufit i ka kapërcit. Të diktatorisë, despotizmit, dhunës, tiranisë së tij. Idhheba ila Fir'auna innahu tagha, fakula lehu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. E thuni ati që këti kriminelit, zullumqarit, tiranit, despotit, zullumqarit, që këti faraonit, thuni fjallë dhe buta. Masi këtë asaj që ka bo, se fje kjo është komunikim, masi Musa a.s. u bo për nga merë, mas këtë ati zullumit që ka bo benu Israelve, po edhe këti i vetë, me nëzisi e që pëtoj nana e vetë, e që ka i ka bo familjes vetë, e që ka i ka bo kushereve, e popullin përgjësi. Mas këtë të izullumit, arogancë, tiranije, që ka me bo, kula lehu, kaulen le jena. Thuni ati fjallë të bërë. Andë njëri për ulemave se levit dhe ke subhanallah, Allahu Dhul Gjelal, njëri u të matë mirë, për nga meri ti Musa a.s. E qëjtë njëri ma i keqë, në të kohëve, në gjitha kohërat, faraoni, e i tha, thuj ati fjallën më të butë. Pse se qëllimi besimtarit është udhëzimi i njerëzimit, edhe më të keqit, nëse është në pyetje. Pse, la'allahu yatadhakkaru, ndoshta, zëvend fjallë jote, e kujtohet aj, apo zëvend fjallë jote, e friksohet aj, prej Allahu Dhul Gjelal. Gjithashtu, kjo është Taha ajeti 43-44, thotë Allahu Dhul Gjelal se butësia është kak i afrimit të zemrave të njerëzve dhe ma letë depërton tek ata. Dhe kështu ka qenë si edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për cilën Allahu Dhul Gjelal në surën Ali Imran ajeti 159 thotë: "Fe bima rahmetin min Allahi linte lahum", me rahmetin e Allahut ti je i but ndaj njerëzve që i ki përreth teje. Për ndryshe, walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lan faddu min hawlik. Për ndryshe, nëse ti je i ashpër i vrasht, do largoheshin njerëzit që i ki përreth teje. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Fali ata dhe kërko falje për ta. Wa shawirhum fil amr, konsultoj ata në punët e tua. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. E kur ta vendosish, shteti Allahut ecë përpara, inna Allah yuhibbu al-mutawakkilin, se Allahu i don ata që i mbështeten Allahut Dhul Gjelal. Shifa, një grumbull porosish në një ajet kuranor, një grumbull. Na jetën tonë e zhvillojmë tokë me rahmetin Allahut, ndihmën dhe përkrahjen e tij. Bëhemi të mirë me rahmetin Allahut. Bëhemi të këqij pa rahmetin Allahut, në mungesë të rahmetit Allahut. Rahmeti Allahut është ai që jep kuptim jetës tonë. Edhe bëhemi të mirë aq sa na bën rahmet Allahu. Edhe andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht e lutte Allahun dhe ke rahmetaka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Rahmetin tanë shpresoj o Allah. Mos lejo ti mbështetem vetvetes time asanjë lëvizje të syve.
Se mos me kon rahmetjet shkatrohemi na. Mos lejo ti mshtet na vetvetes. Se nëse unë i mshtet na vetvetes teme, dijes teme, takvallëkut tem, ibadetit tem, xhihadit tem, marr funun e s'janë ato kur gjon. Ama rahmetjet po. Rahmetjet ma në dunja, rahmetjet ma në vër, rahmetjet ma në ahiret. As ibadetin se ne bëjmë si duhet pa rahmetin e Allahut, as jeta jonë s'ka shije pa rahmetin e Allahut, as në vërsëm shpëtojmë nga pa rahmetin e Allahut, e as në ahiret se në him gjenet pa rahmetin e Allahut. Edhe ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te dhikri i mëngjesit e keni atje, çdo ditë sabah akşam, mëngjesit edhe mbrëmjes, sabah akşam e bën te këtë dua, rahmeteke erju fela te kilni ila nefsi tarfat ayn. Rahmetin tanë shpresoj. Mos te jom mi mbështet vetvetes asnjë, do thot hapja dhe mbyllet syve to. Asnjë lëvizje të çerpikëve to. Para mendoni, edhe kaq mos më mbështet në vetvetes. Na thonë, "Ai, besa unë sot se këtu un." Ti Po po, ja ja, mos ka po më don ti. Inshallah. Me lejen e Allahut, me ndihmën e Tij, i mbështetur në Allahun, me rahmetin e Tij, këtë të punë i bëjmë inshallah taala. Andaj me rahmetin e Allahut ti sillesh mirë edhe but me besimtarët, se me koni vrash ndaj tyre, shive, tu është për moment fadhën gali dhe lkalbi, zemra jote me koni vrash. Se të na besimtarët musliman, zemra është burim i të mirave tona dhe është burim i të shereve tona. Andaj kujdesi për zemrat është e përhershme. Sikur se në aspektin medicinal, këtë si mundit janë të parënseshme, ama kur them valla ka problem me zemrat, opë këtë qomin kom, ka da që ka u bo. Edhe andaj, besimtarët duhet me qenë të vëmendshëm në lidhje me butësinë në zemrat e tyre. Deshë ta përfundoj sot, mirë po mbetja dhe për desë në arshëm, inshallah, tala, këtu e ndalim dhe përfundojmë duke lutë Allahut në evlitë të bëshme dhe veprat mirët, në efsi qëtë në fjallë dhe vepra, dhe ashtu si në ka bashkuar në këtë gjami për të marrë të porosi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu i madhëshëm na bashkof me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në xhenet el-Firdaus, wallahu ta'ala ala, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.